ishte paralajmëruar se do të bojkotohet procesi mësimor në gjimnazin e Tetovës, por kjo nuk ndodhi. Ky kërstim erdhi nga profesorët shqiptar pasi që drejtoria vendosi që mësimi në gjimnazin Kiril Peqinovic të zhvillohet në tre ndërime, por drejtori i këtij institucioni sot demantoi lajmërimin që e kishte lëshuar dje e që mbante firmën dhe vulën e tij. Drejtori Namik Qemal Mustafaj tha se procesi mësimor do të zhvillohet siç është zhvilluar edhe më parë, pra në dy ndërime. Ai theksoi se zhvillimi i procesit mësimor në tre ndërime është vetëm një nga alternativat e mundshme, por jo definitive. Pa do reagime nga ana arsimtarve në kërkimin e zgjedhjes së problemit të vendosjes së paraleleve maqedone. Ju keni informata nga konferenca për shtyp që e pat kryetarja në ditën kër kishte protesta të paraleleve të nxënësve prindve dhe përfaqësuesve të arsimtarve. Në deklarat u tha se do të vendosen në shkollën. Një prej alternativa ishte mundësia e tre ndrimeve, e cila nuk ka qenë as dje dhe nuk është as sot mësimi në gjuhën shqipe me paralelet që janë në shkollën tonë, vazhdon në mënyrën si që ka qenë më parë. E gjitha kjo erdhi pas protestave të nxënësve Maqedonas një javë më parë. Ata kërkonin që të kthehen në objektin qendror të gjimnazit e Tetovës në kërkim të kushteve më të mira për zhvillimin e procesit mësimor. Kryetaria komunës Teuta Arifi ka theksuar se ja lanë në dorë përgjegjësinë drejtorisë së gjimnazit që të vendosë për fatin e nxënësve, ndërsa për një zgjidhje afatgjate tha se po pret përgjigje nga qeveria. Këta nxënës me dëshirën e tyre dhe të prindve të tyre në fakt janë larguar nga procesi mësimor. Dhe në fakt kjo është treguar, do me thënë që ka qenë e gabuar. Me qenë se tani kanë ardhur në përfundimin se dëshirojmë të gjenë një zgjidhje integruse, ne jemi gati atë të bëjmë, dhe nxënësit të mësojnë së bashku në të njëjtin objekt shkollor, ndërkohë që autoritetet shkollore kanë marrë përsipër të organizojnë procesin ashtu që i njëjti të mund të funksionoj. Profesorët theksojnë se me vënien në funksion të tre ndrimeve dhe me shkurtimin orëve, do të humb efektivitetin dhe cilësia e procesit të mësimor.